kam I temi qik delikate. Do flas për një gjë cila është shumë delikate. Është dhe që ke vështirë për të këtu, tani, në qënë se mund thani që drejt këtu, dhe unë të drejt. Unë tani do flas për open access. Tani, përgjithsisht është nevojshme në herë që unë paktën logjikisht për lloj prezantimi është nevojshme marrë vesh se sa për ju është di se çfarë është open access. Kështu që me një dorë të vogël lart, të thoni se nëse dinë njëri për open access, edhe unë po vazhdoj pastaj të asnjë jo, po e marr përpiqem që open access mund zakonisht të nisë me një lloj shprehje të platonit, që unë kam të filozofin tim preferuar. Dia thoshte është gjithçka që ti beson që është vërtet. Në këtu nis edhe dallimi I madh mes dijes dhe informacionit. Open access fokusohet në mënyrë të drejtë vetëm tek informacioni. Dia është besimi që çdo lloj informacioni, çdo lloj mesazhi që ne japim njëri tjetrit, përkthehet pastaj në të vërtetë. Domethënë, ne vendosim se kush është informacioni I tuaj që na bën neve të arrijmë të vërtetën. Tani, open access është një lëvizje e cila ka, unë do vazhdoj çik të jap pak një lloj historiku me një lloj video, nuk po e bëj sepse nuk është se kam problem ta prezantoj, por është një mënyrë shumë e mirë për që ta kuptoni ju të gjithë qëllimin e lëvizjes. Open access is free, immediate, online availability of research articles with full reuse rights. This is about, first of all, making all this content available for anyone, wherever they are in the world, to read and access and build upon, so people can do interesting things and work in new ways with the material to really make the research literature much more valuable. The history of the model is really publishing scientific manuscripts, especially ones with complex, detailed color figures, was expensive. And so if you wanted your article distributed broadly and widely, you sent it to one of these journals, and then they would manage the review process and the communications with reviewers and revisions, and eventually something would be accepted, and they handled the typesetting and the printing and the distribution of your scientific work. And it worked. It worked great. Science progressed pretty well, and it became a good way to distribute scientific papers. And what's changed is really two things in essence. First is digitization. You can now do everything electronically instead of printing it. And the second is that the journals started ratcheting up the price of subscriptions to many of their journals. And so those two things came sort of to a head where it's become almost the theater of the absurd with the amount that some journals want libraries to pay to subscribe to the journal. Research has shown that journal prices have actually outpaced inflation by over 250% over the past 30 years. There are over 15 entire academic disciplines where the average price for one journal is over $1,000 for one subscription for 1 year. Yeah, in chemistry, the average title is $4,227, in physics $3,649, and it even goes down into like agriculture is still over 1,000, and geology and botany all over 1,000. And those are just the averages. Those aren't like that, way out there. So there's a journal called Tetrahedra that's $40,000. The journals aren't producing the material. The journals don't employ the people who write the papers. They don't even employ the people who review the papers. And it doesn't make a lot of sense in terms of what science is supposed to be about. It's supposed to be about discovering new things and spreading that knowledge around. It's so irrational to think that these scientists like me are paid by the government to do research and to discover things and distribute that. And then, 2 years of work by 20 people is going to be compressed into a paper and then not made available to people. It just doesn't make any sense. Yeah, so I think this problem of access to research is one that people run into all the time, but it's not one that they sort of realize. I know when I was a student, whenever I would be doing research and come across a great abstract and not have access to it, I just sort of moved on and thought, well, this is the way it is. I didn't really realize that there was a system behind this, that was causing me to not have access. And I think students' educations literally depend on
access to the journal literature. I mean, professors can only teach what they have access to. If you look at less wealthy countries, like low and middle income countries, they really struggle to get access, and so that's a real impediment that prevents researchers in those countries from being able to either contribute fully or do world-class research. I mean, I was not, even with this lack of access, and even with my brother starting in public library science, I wasn't convinced. I didn't understand why this was a big deal. And then we had a family medical emergency, and I was up at 3 in the middle of the night in a hospital next to my wife in the hospital room, surfing the web on the crappy hospital wireless internet, and I was trying to find out information about a particular medical treatment, and I couldn't get access to the damn papers. And our doctors didn't know the answer to these particular questions, and we needed to decide about what to do with this medical treatment. And here I was, a trained scientist, with the ability to read and interpret and understand many of these papers. And I couldn't get them. And that was the moment for me. I was like, you've got to be kidding me. Here's what the problem comes down to in most cases. And because in the hospital room, I bought dozens of articles. The problem is that you don't know which article is relevant until after you pay for it. The abstracts don't always make it clear what is contained in the paper. So there was no return policy, right? I couldn't buy it and then say, this is wrong, I'm giving it back. So now... Ideea este că nici nu știu că ministrul de revistă. Pak nober sa restriktiv, që nuk do dhe me shkutu në jetë, ne do dhe me shkutu me indin e njerëz dhe në atë formën. Ishte rasti që kjo është si histori personale që më në të rrëgjë në mund, që kush e di për gjatë si kush e ka në gjithë. Atëherë, ishte një letër e cilën e kishte postuar një kuj në Facebook, dhe ishte një letër e një qartë të boksit që i çonte një kuti, një lidhje që falenderonte që ai kishte shpenzuar një sasi të caktuar lekësh që qartë të boksit mos punonte mos e postjer, po të boshe shkrimtaj më i madh i shekullit 20, në pak në një në problemi ishte që faktikisht mu pëlqeu shumë letra, që në atë moment u futa e përktheva, mirë keq, keta do ta bëj pastaj. E përktheva dhe e shpërndava dhe ishte një lloj krahasimi shumë interesant, sa nuk interesoi fare këtë pjesë. Ishte duke vrarë mendin, domethënë që okay, unë po përpiqem bëj diçka të mirë për këta njerëz dhe nuk intereson. Dhe e vendosa si vetë si eksperiment që do bëja, bashkë me ketën, do përkthenim sa të mundim. Domethënë ishin 900 letra, ne kemi përkthyr diku te 100 ca letra. Dhe e ke parasysh si përfundim, arritëm që kishim një lloj shikueshmërie, vetëm si punë eksperimenti ishte kjo, nuk ishte për fitues, ne as kishim në lloj zhurnali, as një lloj gjëje që mund të na bote fitonte, ishte një eksperiment që unë e kisha vendosur vetë si qëllim, edhe doja ta realizoja. Përfundum që nuk e kuptoj që me anë të letrave nuk funksionon, njerëzit e kanë problemin, nuk e kanë problemin tek informacioni, njerëzit e kanë problemin tek dija. Domethënë, nuk duan të dinë. Është shkruajnë në erë informacioni. Po, domethënë jemi absolutisht hapur me çdo lloj informacioni, nëse ti je një rand thjesht gjëja. Shumë e drejtë. Edhe unë jam shumë dakord me këtë pjesë, domethënë isha dola konkluzioni që ata përgjithsisht njerëzit nuk dinë, domethënë nuk është çështje nëse ata lexojnë anglisht, nuk e lexojnë njëri anglisht, është thjesht çështje snobizmi, e kupton? Domethënë ishte thjesht edhe arritëm në këtë konkluzionin që për ta bërë çik më mirë dhe për të mbrojtur gjithë çështjet që ne mbrojmë, na duhej një media të cilën ne ta zgjidhnim komplet dhe ta dinim se çfarë po bëjmë. Dhe e dyta puna të ishte një media e cila synonte thithjen e një informacioni i cili ishte alternativ. Siç e tha ai, e ke parasysh domethënë shumicën e gjërave ti nuk e di asnjëherë nëse janë të mira apo jo të këqija. Domethënë është puna
Sikur njitesh një njëri në fillim. Në fillim duket të lezetshëm, pastaj mërzitesh aq dhe ato. Është e njëjta gjë. Është pikërisht e njëjta gjë edhe me marrëdhënie njerëzore, thjesht është ndryshon faktin se si sillemi ne në informacion. Ne kemi një lloj kulture të sjelljes në informacion dhe kemi një problemi shumë të madh me marrëdhënien në informacion, sepse jemi shumë paranoiak. Si individ dhe si shoqëri ne jemi paranoiak në një shkallë shumë të madhe. Dhe problemi është që ne në qoftë e kujtojmë banë të paranoj, herën e fundit e kena pasur kur ne nuk kishim vizat. Unë gjithmonë e marr mend edhe se nuk e kam përmendur asnjëherë si shembull, por po shkruaj artikullin e Open Akses që e kam shkruar dhe është një lloj historiku i shkurtër rreth zhvillimeve të mundshme. Ishte një, domethënë, momentin e parë që ti përdorë informacionin, që se ishte një do bëj shumë më thjesht në ana imagjinatës, që ta kemi më thjesht. Ishte një institucion, e themi ambasada. Në ambasada paguheshe edhe në ata që donin që ti transmetojë informacion, paguheshe edhe në ata që donin të merrnin informacion. Dhe ishte një lloj marrëdhënie shumë të çuditshme që ti edhe paguheshe që të jepsh informacion, por edhe paguheshe që të prap një të gjë, do të merresh informacion. Po, edhe ishte një lloj situate shumë e sikletshme, të cilën ne vendosëm dhe pavarësisht se kemi hapur shumë projekte në një kohë, domethënë revista ka hapur shumë projekte në një kohë, gjithsesi kemi munduar që këtë ta kemi si qëllim. Burimet e lira ndihmojnë shoqërinë. Domethënë, ndihmojnë shoqërinë në identitetin. Ne hasim si shoqëri hasim dy probleme shumë të kryesore. Ne vetë mjaftohemi shumë sepse për 10 vitet e shkuara, nëse do të kishim kontrolluar në Google, dhe dashuria e jetësime. Nëse do të kishim kontrolluar në Google, domethënë do kishim kuptuar që përgjithsisht njerëzit ne shqiptarët ne kishim një tendencë shumë të qartë për treguar që sa superiore është raca jonë. Edhe vazhdojmë ta bëjmë, domethënë, edhe ka njerëz që vazhdojnë ta bëjnë. Edhe domethënë ishte vrisha më një herë, okay, thosha po, çfarë pengon këtë se një çik në Evropë bëhet në një çik se kur kultura e përgjithshme është e tillë, domethënë që ti të bën besosh se kjo është problemi, se për momentin Open Akses, domethënë burimi i përgjithshëm i gjithë dija e përgjithshme është që ne jemi më të mirë. Dhe tani ti do të shtrosh një pyetje shumë thelbësore, që me vërtet a jemi ne më të mirët apo janë gjithë idiotë, domethënë dhe se kuptojnë që ne nuk kemi fare as i afrohemi për asaj pjesës më të mirë. Dhe këtë bëra në lidhje ishte një tendencë shumë të bëra disa kërkime në lidhje me librat, me application kemi bërë disa kërkime në lidhje me librat, dhe ne patëm mundësinë që ta testonim këtë dhe shihim se sa libra janë të shkruar. Ne nuk kemi libra. Realisht ne nuk kemi pikën e librit, domethënë, dhe vazhdojmë nuk do kemi libra edhe për 10 vjet të ardhshme, sepse jemi të fiksuar shumë pas vetës, kemi një lloj natyre orientale, do jemi të fiksuar shumë pas pjesës që ç'është e imja është ide e imja dhe nuk e ndaj. Përgjithsisht kjo gjë e mirë varet se si e shef, domethënë. Unë mendoj se problemi ku është shoqëria shqiptare, do të mungesë të dëgjojë qytetin e gjithë, sepse ti u dëgjoj pas gjë. Problemi kryesor është pikërisht ndaj informacionit. Se cili prej nesh merr informacione të ndryshme në lidhje me çështje të caktuara varësisht punës, shkollës apo jetës përditshme. Edhe në rastin më të çuditshëm që unë kam ndodhur personalisht, që trajnimi që zhvillova, ishin dy shoqë të ngushta që kishin ardhur në të njëjtin tani, do të takuan aty dhe asnjëri nuk kishte thënë asnjë se ku do të shkonin. Ishin treguar egoistë për një trajnim, që ishte vetëm 3 ditë, që në fund fare do të merrnin certifikatin. Po, ose ta thonë ditën e fundit, e ke parasysh apo ta? Jo, takuan aty në klasën e një shërbimi në trajnimit. Pikërisht për këtë arsye, sepse nuk ndajnë informacion me njëri tjetrin. Ndaj informacion dihet që është pushtet, por ma ndaj informacion të bën të një njeri më të mirë. Sepse nesër do të kesh nevojë të një informacion tjetër që do ta kishe. Në njerëz tjetër nuk ta fitosh këtë gjë. Just share it, don't keep it, don't hide it. Po, edhe zakonisht në kulturën e shteteve të tjera, zakonisht ka një shprehje shumë të zgjedhshme. Ka një shprehje shumë të zgjedhshme, thonë sharing is bonding, e ke parasysh, është caring. Dhe, domethënë, faktikisht është realisht është caring. Sepse ti nuk
Floriani kishte një fotocover që unë e pash shumë shpejt, dhe ishte unë do e mjull me kajtë më thëmë, ishte shumë e bukur, thoshte që njerëz, thoshte nuk duhet punosh për një është hapë shumë të nuk duhet punosh për një shqiptarë, që ofte du me vërte që të kemi atë lloj sensi, të kemi atë shmëri, dhe të njëftohemi si shoqëri që kemi, dhe mos qarë ose në bojmë për shqipimet që e kjerë, duhet pikë së pari të ndajnë sa më shumë informacion. Informacion qoftë ky edhe për pjesën të qenit shkencor apo jo. Kemi bërë dhe 2 eksperimente të vogla do ta bësh shkurt. Kemi parë se sa herë kemi parë se sa herë është përdorur fjala parazitizëm në kulturë. Sinqerisht të marrë është e paparë. Edhe ideja është që mund shiti në qartër që sa herë është përdorur fjala parazitizëm dhe neve unë kisha një lloj parazitizëm në search. Po, parazitizëm në search. Edhe është sa herë është përdorur. Po. Po është Jo, ma të një të nuk e, të një këta, se fakt gjithë, I ka marrë në kërës një... Jo, I ka marrë në Shko, da kemi të Google Trends, është një opcion i Google. Google Trends, është një publikoj një teli, edhe deli të grafiku, të tjera, të tjera. po në krahasimit me të tjera, përdorë më shumë. jo, doja të tja, se po fillon edhe bie. Dhe ishte një trend shumë interesant që arrita se do të bërë një lloj analize, thash përgjithsisht në sasia e madhe informacionit, sepse këtë gjë informacioni riciklohet. Në fjalët të riciklohen, përdoren disa të mirë, pastaj përdoren për një lloj konteksti të ndryshëm, ose përdoren për një lloj konteksti të ndryshëm, ose zhduken fare, dhe kjo ka vetëm të reja. Ideja është që fjala parazitizëm me rritjen e darjes së informacionit ka një lloj tendencë në rënje. Është një lloj tendencë në rënje dhe kjo është element shumë pozitiv. Domethënë, pak në tonë në Shqipëri ne vazhdojmë të jemi në parazitizëm. Po gjithsesi e ke parasysh përgjithsisht është fakt. jo, është fakt. Atë mund të sa më të tjerë do hamë. Tani ideja është që siç e kemi kuptuar, përgjithsisht kemi Shtyllat më të mëdha që hap Fokus në Akses, lidhe me grupe të tjera të interesuara që kundërshtojnë këtë lloj sistemi, që shkruajnë kemi grupe të tjera që janë shumë brishta dhe nuk ka një lloj nevoje për pasë të shkruar, por mbetet në aq. Edhe universitetet për një lloj përpjekje vetëm për konceptin e jetës. Ideja që Shtyllat e hap është mbrojtja e natyrës dhe monopolit. Fokus në Akses ka një lloj është e marka. Është një gëzëvërisht e cënojnë ose jashtë e pajqërojnë si politikë ose si ministrë me marka. Se ka i tendencë të qartë në qëftë të ti ndryshime dhe rritet informacion rrët në shkare, ajo i informacion ka për një jetë të ti. Problemi i madhë, është që me kritikën që bëjmë, është që informacioni nuk mund të posëdosh. Informacioni ti e ketë pa mund të posëdosh, si që ta e informacioni ti thjesht e përpunon për çështje të ndryshme. Si që dhe ti parë, common creative e jep shumë të qartë që ti e përdor informacionin për të riproduar të një formë tjetër. Nuk mund ti ta përdorësh informacionin për shërbim që është pa mund. Ishte pa mund. Dhe modeli dhe çështja tjetër, digjet pjesa ekonomike, është thonë që e tregoj të fitu, ka një lloj tendencë që është përbërë në kritika për automatës, thonë që liria e informacionit që do të tregon në punës në një tregon dinamik. Që do të thotë që nuk kemi më shoqëri që janë një njeri që i cili futet në punë dhe për asaj punë nuk ka për të të ardhshme, po kemi një disa individë që punojnë me kontrollat punës. Që do të thotë që si puna ka për efektivitet, ti punon sa
informacioni funksionin një lloj dinamike të caktuar. Ti e ndez informacionin, informacioni do marrin ka një lloj tendencë shumë përfshijë. Dhe problemi tjetër është që thonë që teknologjia bën një lloj ndarje shumë të qartë, si të varfër të përshtatshëm. Që kur nuk e shoh si do të jetë vërtet, për sa kohë që ti nuk e ke informacioni është informacioni kur bën teknologjia bën këto ndarje, vetëm në rast ku informacioni tjetër. I pasur nuk kemi shumë informacioni. Ideja është që si nisëm kjo për mua është një analizë më të jashtëzakonshme, në lidhje me një aspekt të fundit fare që ka qenë grupit, në metodologjinë ne kemi një hall shumë të madh me universitetet. Sfida që ka ardhur që janë ka lidhje me diplomat, ka lidhje me dijen, ka lidhje me informacionin, ka lidhje me shumë gjëra të tjera të cilat do të ishin pa fund në këtë. Por ideja është që problemi më i madh është që si sillemi me ndjenjë. Problemi më të madh ne kemi ndaj autoritetit që autoriteti janë pedagogë, janë universitete, janë shkolla, janë gjithë njerëz që mendojnë se është përgjigje. Ky është një problem shumë themelor që është si edhe çik natyrë orientale e shoqërisë tonë, është shumë e keqe. Po, kjo është e vogël. Kjo është sepse vetë mjaftohen tani. Sepse nëse ata do kishin më shumë informacion, edhe raporti që do kishin me njerëz do ishte më i frishtë. Se sa më shumë informacion thjesht ti aq më shumë i frishtë duhet të informacion. Mbajmë punë në një muaj, shumë interesante që ti raportin mësues nxënës e krijon vetëm në momentin që të bëjmë sajnë. Në momentet të tjera nuk ekziston. Dhe ideja është që neve kemi një lloj tendencë shumë qartë. Dhe kemi tendencë shumë qartë që do të ne kemi qef duam pushtetin, sepse ti është pushtet, po problemi është që nuk mund të ndajmë tema. Raporti që ekziston me dijen dhe raporti që ekziston me individin, tu vjet një lloj ndryshimi shumë të madh. Unë kaq kisha